Jo, përshëndetje shqipe, sot e në kthehemi në video të radhës. Sot këmë bë një video. Shpesheni këtu, aleo jam në deti. Edhe edhe pak që shtu dojna me dalë. Shumë në ngoju kështu mana. Edhe dojna me ndru detin pak, më shku njerë në Saran. Edhe ku të shku në Saran, do me ja qitë do pomje shumë, shumë të mira. Ama pomjet shumë të mira, du me qitë në atë kanalin tjetër, se kam Ledi TV, në ato du me qitë. Edhe ku ta qesh, ko, për një ma kanë me dalë shumë pamje të mira. Te kanali tjetër, se në këto nuk e qes, këto vetëm sot jam ka bëj një video. Këto vetëm ka bëj që të në dy në dorë. E qes edhe në njërë në atë kanalin tjetër në dorë, për së herë. Edhe na po shkojnë në më bledi shka, po dalim atëherë në qadër, me nzonë një qadër. Edhe shihemi pas pak.